Taksa Haradina i mbi produkte të importit nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina kanë gjallur reagime të shumta. Serbia është partneri kryesor tregtar i Kosovës sa i përket importeve, pasi merr rreth 450 milionë euro në vit përfaqëson 15% të importeve në Kosovë. Por cilat janë produktet kryesore që importon Kosova nga Serbia? Mungesa e të cilave në tregun e Kosovës si rrjedhoje taksës mund të sjellë probleme serioze brenda vendit. Në vend të parë qëndron energjia elektrike me rreth 12% peshë në importet e Serbisë në vend, më pas ndjek kategoria e naftës me rreth 11%, ndërkohë që në vend të tretë janë drithrat me diçka më pak se 10%. Të treja këto kategori, në rast se taksa për 100% do të vazhdoj, do të ndalen së futuri në Kosovë nga Serbia, e përrjedhoi mund të shkaktojnë edhe probleme të mëdha në furnizim, sidomos tani që dimri është e dera. Mungesa e naftës dhe energjisë elektrike në treg do të ishte shumë e rënde, po ashtu edhe mungesa e drithit. Të paktën në rastin e energjisë elektrike, Shqipëria do të mund të zinte shumë mirë në vendin e Serbisë. Në rast se kjo e fundit do të dilte nga tregu kosovar, më pas ndjekin pijet dhe metalet, ndërkohë që kategorisë sheqernat dhe nën produktet hekuri dhe çeliku apo varat zën një peshë tepër të vogël.